Në kuadër të aktiviteteve sensibilizuese me rastin e ditës ndërkombëtare të fëmijëve, të cilën e lan pas dhe nga shoqatës kombëtare të jetimëve të Shqipërisë në Durrës, organizoi një pasdite festive me 200 fëmijë të jetim të qarkut të Durrësit, fëmijë këta të moshës nga 1 deri në 16 vjeç. Aktiviteti i cili u zhvillua në sallën e qendrës kulturore të fëmijëve pati për qëllim krijimin e një atmosfere gëzimi dhe përjetimin e disa çasteve të lumtura edhe për këta fëmijë. Pjesa e aktivitetit ishte edhe një grup animatorësh, figurat më të dashura të ekranit për fëmijët. Njëkohësisht, ky aktivitet përtej qëllimit për të gëzuar këtë kategori fëmijësh, synonte edhe sensibilizimin e çdo qytetari për të ndihmuar fëmijët jetim, për të thënë jo dhunës dhe abuzimit ndaj fëmijëve. Ndryshe nga të rriturit, fëmijët të ngren zërin për të drejtat e tyre nëpërmjet lojrave festive. Qarku i Durrësit regjistron rreth 1260 fëmijë jetim, një pjesë e të cilëve jetojnë me të afërmit e tyre.